shikues të nderuar mi mbrëma, mirëserdhet në edicionet informative të televizionit Koha. Unë me Vajpi Abdiu për sonte në këtë emision kam të ftuar dy personalitete shumë të njohura që vinë nga Franca dhe të cilët këto ditë kanë aktivitete në Republikën e Maqedonisë dhe në Republikën e Kosovës. Me ne sonte është i nderuari zotin Mohamed Azuak, përndryshe avokat dhe ligjërues universitar në Francë, si dhe kemi zotin Taher Shabanin, mikun tim personal, presidenti i Shoqatës së Miqësisë Franko-Shqiptare, ambasador nderi dhe komisionar i lartë për paqen botërore. Mirëserdhet në studion e televizionit Koha. Mirë se u gjetëm, faleminderit. Bienvenue alla televisione Koha, Macedonia. Merci beaucoup, faleminderit. Unë në fillim desha të ju parashtroj një pyetje, ju e zoti Mohamed, jeni për herë të parë këtu në Maqedoni, në Tetov? Cher ami, vous posez une question, vous êtes pour la première fois en Macédoine? Oui, c'est la première fois que je viens en Macédoine. Është vërtet se për herë parë vini në Macedoni. Sa keni informacione për Republikën e Maqedonisë së Veriut? Se tani kemi ndryshuar emrin këtë ditë. On a changé le nom. Qu'est-ce que vous avez comme information pour la Macédoine du Nord? J'ai peu d'informations sur le pays, hein, donc je sais que j'ai appris qu'elle a changé de nom, mais j'ai pas beaucoup d'informations. Unë jam informuar se është ndrua emri, ka ndrua emri, po pa kom informacion. Mirë. Atër sigurisht se në vazhdim gjatë punës suaj në të ardhmen, angazhimit tuaj në të ardhmen në Institutin për Zhvillim dhe Bashkëpunim, do të njiheni edhe më tepër me Republikën e Maqedonisë së Veriut, me strukturën demografike dhe strukturën ekonomike, politike të këtij shteti të ri në Europë, të këtij shteti në Europë. Oui, bien entendu, hein, donc c'est l'objectif. Shumë e vërtet qëllimi është i yni. C'est l'objectif donc de l'Institut, hein, c'est d'élargir la coopération à la Macédoine du Nord, à l'Albanie, après avoir donc mené des échanges universitaires avec des universités au Kosovo. L'objectif, c'est donc de travailler avec des universités de la Macédoine du Nord, de l'Albanie, et des échanges culturels, donc trouver des stages à des universitaires, à des étudiants. Hein. Le but, c'est de créer des liens solides avec l'Institut et les peuples de ces trois pays. Por neve është shumë me interes që të vazhdojmë bashkëpunimin pasi kena fillu me universitetet në Kosovë dhe do zgjerohem bashkëpunimi, do jetë bashkëpunimi universitar, që të krijohet mundësia bashkëpunimit mes profesorëve, stazhe të ndryshme, përgatitjet profesionale dhe bashkëpunimi me këto tri vendet si Kosovën, Shqipërinë dhe Maqedoninë, ne do zgjerohem dhe do shpresoj do të hapim kapituj të ri dhe institucional e akademik. Ju këtë ditë jeni të ftuar dhe po merrni pjesë në një konferencë me temë të drejtat e njeriut dhe qasja në drejtësi që po mbahet në Universitetin Hasan Prishtina në Kosovë. Mund të na thoni se cili do jetë apo cili është qasja juaj ndaj kësaj problematike? Oui, effectivement, donc, on a fait une conférence donc, à l'université de Pristina, à la faculté de droit. Mon sujet donc, était l'accès de la justice, l'accès à la justice en France. C'est d'expliquer donc cet exemple français, comment ça marche, comment le citoyen peut donc accéder à la justice. Il y a différents mécanismes pour y accéder. Tout d'abord, il faut que je rappelle que c'est un droit donc, fondamental hein, donc d'avoir ce recours juridictionnel dans un État démocratique. Il est important d'avoir ce recours, cette possibilité donc, de faire appel à la justice pour défendre nos intérêts. Je vais poursuivre la traduction.
Ka qenë shumë e rëndësishme që të organizojmë konferencën në Universitetin San Prishtina pranë fakultetit të juridik në bashkëpunim me universitetin, që të shikohet çështja funksionimi dhe mekanizmat tek qytetarët, ato institucional dhe drejtat e qytetarëve me një shtet demokratik ku respektohen drejtat e njeriut. Kjo ka qenë primare për ne që të pasqyrojmë gjitha këto çështje përmes konferencës publike. Oui. Alors, donc l'accès à la justice, est important. C'est d'abord, le citoyen peut accéder à la justice, s'il a des moyens, bien sûr, mais aussi c'est pour les pauvres aussi, ceux qui n'ont pas de moyens, très peu de moyens, et peuvent accéder à la justice. Il y a ce qu'on appelle l'aide juridictionnelle. L'aide juridictionnelle, ça permet donc à une population qui n'a pas 1031 € d'avoir une aide juridictionnelle totale ou partielle. Voilà. Çështja është e rëndësishme vendimet e gjykatave që merren dhe çështja e qytetarëve që të kenë mbrojtje përballë drejtësisë dhe në procese të mbrohen, duke pas parasysh që kanë ndihmën e mundësinë që të kenë ndihmë juridike, pastaj mbas mundësive buxhetore për pjesëtarët e familjes, mund të kenë mundësinë totale të mbrojtjes juridike dhe të pjesshme, varet nga situata. Kështu që në çështja e drejtësisë dhe mbrojtja e qytetarëve, pa dallim mundësive, pa dallim vështirësive, çështja është e barabartë. Ne do kthehemi përsëri tek drejtësia që të bëjmë një komparacion në mes të drejtësisë në Francë dhe në këto vendet tona ballkanike. Zëditari duhet të çojë rastin këtu kur jemi te konferencat na thoni në lidhje më tepër në lidhje me organizimin e kësaj konference. Kur të flasëm për çështjen e konferencës, ne kemi bën një traditë me qendrat universitare dhe kolegjet universitare, duke organizuar konferenca të ndryshme, duke trajtuar temat, kemi filluar me çështjet e urbanizmit, pastaj kulturës, menaxhimin e mediumëve. Konferenca e fundit ishte organizuar nga ne dhe në bashkëpunim me kolegjin UBT pranë Universitetit në Prishtinë dhe ishte shumë një çështje e mirë ku pjesëtarët e mediave morën pjesë, përfaqësues të mediave. Ju falenderoj edhe juve zoti Mivaj Nemen televizionit Koha, pjesëmarrja ju dhe aktiviteti ju ka qenë një domethënie e madhe dhe për cilën përshëndetjet nga drejtori gjeneral i televizionit TV-t Mondial, zoti Pierre, i cili ju fton së shpejti çikohet mundësitë duke parë edhe mundësitë e bashkëpunimit dhe mbështetjes. Besoj që në termen shkojnë mundësitë shumë shpejti edhe në pranë Komisionit Evropian, cilat do jenë mundësitë dhe format e përkrahjeve të mediave shqiptare në Ballkan. Mirë, të kthehemi me mësafirin tonë të nderuar zoti Muhamet, mund të na thoni se me çfarë probleme ballafaqohen më së shumti qytetarët në Republikën e Francës në relacion qytetar-gjykata, drejtësi? Oui, effectivement, donc il y a des difficultés, mais je rappelle une chose par rapport, donc tout à l'heure j'ai parlé de l'aide juridictionnelle, mais aussi le citoyen en France, il peut donc avoir des consultations gratuites données par des professionnels de droit, les avocats, les notaires, les huissiers de justice. Citoyen, il peut aller là-bas, donc dans ces maisons de justice pour avoir des informations, pour avoir des conseils. Ça aussi, c'est un élément en plus de l'aide juridictionnelle qui permet donc à des citoyens qui n'ont pas assez de ressources d'accéder à la justice. Effectivement, donc il y a des problèmes. Il y a des problèmes donc pour accéder à la justice. La suppression de juridiction, ça éloigne donc les citoyens d'accéder à la justice. Certes, dans le cadre de la modernisation de la justice, on a mis en place ce qu'on appelle donc la saisine par distance, la saisine par distance, mais il faut savoir qu'en France, il y a 15% de citoyens qui n'ont pas accès à l'Internet haut débit, ce qui pose un problème donc pour ces citoyens.
Është e vërtetë se ka shumë element për të rikujtuar tek çështja e drejtësisë e qytetarëve francez, duke pas parasysh se janë disa mundësira të cilat i përsëritëm edhe më herët, se çështja e drejtësisë do është duke parë parasysh që pranë dhomës avokatëve, notarëve dhe gjithë të tjerat, qytetarët kanë drejt me kërku ndihmë dhe konsultime pa pagesë për në çështje dhe varet nga çështjet të cilat kanë nevojë për t'i trajtuar. Por nuk do të harrohet edhe një të rikujtojmë për opinionin tek ju se 15% të qytetarëve francezë nuk kanë qasje në internet dhe qasje në internet në zona të ndryshme me banime, edhe kjo është një nga elementet të cilat do të merret konsiderat. Në Maqedoni, në gjykatë është shumë prezente korupcioni, po edhe në Kosovë, edhe në Shqipëri, edhe shumicën e vendeve balkanike. Quand on parle des pays balkaniques, comme ici, la corruption est présente. Në gjykatë dhe ndikimet politike. Et aussi la politique. Franca është shëruar nga këto dy, është i shëruar nga këto dy sëmundje, apo edhe atje ka korrupcion dhe ndikimet politike në vendime gjyqësore? Il y a de la corruption, mais la France a été guérie sur ces deux aspects qui, dans la justice, la politique n'a pas la place, il y a séparation du pouvoir. Ndarja pushtetit ku flisit të të Jo, ndikimet politike në dhënien e vendimeve të gjykatës. Est-ce que la politique impose dans les décisions de la justice, est-ce que la justice est indépendante dans la corruption? Et on parle de la corruption, parce qu'ici c'est vraiment... Non. Ose më konkretisht, ju si avokat mund të bleni një gjykatës dhe të... Comme avocat, vous pouvez acheter un juge? Dhe të vendos në favor. Non, c'est pas possible. On ne pas mal. Non. Këtu ndodhin. Ici ça arrive. C'est malheureux. Do s'jetë marrin punë mu trajtu në Maqedoni, sa vazhdojnë konflikt për birokraci, korupcion? Po, vazhdojnë. Vazhdojnë Maqedoni reformat edhe prandaj edhe një ndër pengesat që nuk mund të marrin datë të bisedimeve për në Unionin Evropian, pikërisht janë edhe reforma që duhet të bëhen drejtësi. Justement, la question fondamentale, qu'on n'a pas une date de recommandation par l'Union européenne vers l'accès à l'Union européenne de la Macédoine, le problème de la justice. Il faut une réforme de la justice. Et effectivement, donc si le pays souhaiterait un jour intégrer l'Europe, il faut réformer la justice, il faut mettre une justice, un état de droit, donc un état de droit qui répond aux exigences de l'Europe. Janë kërkesat kryesore që do të jetë reforma e thellë në drejtësi për çështjen në Bashkimin Evropian nëse Maqedonia mendon me avancu drejt Bashkimit Evropian. Mirë, edhe një pyetje desha Presidenti Mohamed, në lidhje me Institutin për Zhvillim dhe Bashkëpunim, të cilën e ka iniciuar zoti Tahir dhe që do angazhoni edhe ju në të ardhmen në punën e saj, cili do ishte, domethënë, ndihmesa juaj në këtë institut në të gjitha ato punë që kanë të bëjnë me bashkëpunimet universitare, bashkëpunimet me mediat e Europës dhe të vendeve balkanike kështu me radhë. Oui, je remercie donc Monsieur Tahir Chabani d'avoir créé donc cet institut, que c'est une très très bonne chose, donc pour promouvoir la coopération et les échanges universitaires. Falenderoj zotin Tahir Chabani I cili ka marrë këtë iniciativë dhe formimin e Institutit për Zhvillim dhe Bashkëpunim, që do ketë mundësira promovimin edhe bashkëpunimet ndërkombëtare. Sans lui, je ne serais pas là aujourd'hui. Donc, c'est... Voilà. Ma participation est simple. Ça serait d'aider donc l'Institut par une assistance juridique, par universitaire. Pjesëmora ime do jetë shumë qëndrueshme për asistencë juridike do të japim kontribut në kuadër të institutit dhe këshilla të ndryshme për një bashkëpunim efikas.
Atëherë zoti Tahir, desha të ju parashtroj edhe juve një pyetje në lidhje me disa memorandume bashkëpunimi që keni bërë deri më tani, siç ishte rasti me Universitetin Nën Tereza para një kohe, dhe tani planet që i keni për bashkëpunime të reja me universitetet të tjera këtu në Republikën e Maqedonisë. Mund të na thoni diçka në lidhje me këtë? Po patjetër, ju falenderoj që na rikujtoni bashkëpunimi universitar është kapital dhe prioritet për 2019-ën, për në kodër të shoqatës së miqësisë, e cila do jetë trashëgimtare drejt institutit. Me universitetet në Kosovë, në Maqedoni, me Universitetin Nën Tereza, ka qenë një memorandum i cili do startoj shumë shpejt dhe do ftojmë edhe pjesëtar nga Universiteti Nën Tereza për pjesëmarrjen jubilare e qershor me një pjesë të sofit akademik dhe studentor në kuadër të 100 vjetorit jubilar të organizatës ndërkombëtare të punës. Dhe pastaj do jetë një agenda dhe nga vjeshta pranë organizatës botërore të tregtisë dhe institucioneve ndërkombëtare, duke pas parasysh që edhe si shtet Maqedonia e Veriut ka qasje si anëtare rregullt dhe e barabartë e Kombeve të Bashkuara dhe institucione ndërkombëtare. Për këtë duke menduar që zgjerimi është shumë i domosdoshëm edhe me Universitetin e Evropës Juglindore jemi në kontakt, kemi kriju, edhe për këtë ju falenderoj na publikisht se kontributi e juaj, zoti Mevajb, edhe stafit juaj ka qenë i ka qenë i pa rezervë dhe i plot me gjitha mundësitë që na keni krijuar, që të krijoj mundësinë edhe me Universitetin Nën Tereza dhe njëkohësisht me Universitetin e Evropës Juglindore dhe atë Universitetin Shtetëror në Tetovë. Për këtë uroj që shumë shpejt një mundësi ko me ofru rektorit, i kem përcjell memorandumin e bashkëpunimit dhe shpresoj që pas zgjedhjeve presidenciale të startojmë në memorandumin e bashkëpunimit, që këtu të formulojmë trekonshin diplomatik. Do thotë nga trojet shqiptare, Tirana, Prishtina, Tetova dhe pa harruar dhe Shkupin. Faleminderit. Nderuar zoti Muhamet, mund të na thoni për studentët që janë nga Maqedonia dhe janë të interesuar që të vazhdojnë studimet, qoftë ato diplomike, ato postdiplomike në Francë, janë të hapura dyert e universiteteve të Francës? Bien sûr, donc voilà, bien sûr les étudiants étrangers peuvent s'inscrire dans des universités françaises. Il y a des étudiants du monde entier. Il faut avoir... Është e vërtetë që studentët e huaj në Francë kanë mundësi që të regjistrohen në universitetet franceze, pastaj janë kriteret që do të aplikuar dhe plotësuar. Sauf c'est que pour s'inscrire dans une université française, il y a le critère de la langue, il faut maîtriser la langue française. Il faut avoir des moyens, donc des moyens pour payer les frais de scolarité. Pastaj regjistrimet e studimeve do të pagesat do të më pas parasysh edhe ato. Mais voilà, donc il n'y a pas de problème donc d'accéder à... Nuk ka problem për qasje në universitete, pour ça je peux rajouter un peu avec l'université de Chambéry. Oui, donc... On prépare la visite. Për këtë mund të bashkangjitëm i ndëruar, se përket Universitetit Chamberis, ata kanë shfaqur një interesim bashkëpunim universitar me Universitetin Hasan Prishtina dhe urojnë se shumë shpejt mund të organizojmë një memorandum bashkëpunimi, pastaj do të hapet edhe qasja me universitetet si në Shkup edhe në Tetovë, krijohen mundësi që edhe studentë shqiptar nga kjo pjesë shqiptare të kenë mundësi dhe qasje për trajnime, për bashkëpunime, në nivel doktoraturësh, specializimet ndryshme të krijohet mundësia, për nivel arkitektur me shkollat e gazeterisë do krijohet mundësia, edhe këto gradualisht do avancojnë gjatë këtij viti 2019. Unë ju falenderoj që ishit sonte prezent në televizionin Koha. Uroj që të keni sukses në angazhimet tuaja profesionale. Merci à vous, merci de nous avoir accueillis dans votre télévision, de nous avoir donné donc la possibilité de nous exprimer. Et merci vivement pour tout ça. Ju falenderojmë që na keni ftuar për marrë pjesë dhe të ftuar në televizionin tuaj dhe urojmë që miqësia të vazhdojë. Faleminderit shumë. Faleminderit dhe juve.
Shikues të nderuar, këtu edhe është fundi i këtij emisionit. Kishim nderin sot në studion e televizionit Koha të kemi të nderuarin Muhamet Azuak, avokat dhe profesor universitar nga Franca, si dhe ambasadorin e nderit dhe kryetarin e fshatës franko-shqiptare Tahir Shabani. Ju falenderojmë dhe ju përshëndesim edhe ne, përshëndesim rinin shqiptare që të krijohen mundësira bashkëpunimi dhe mundësira gjerë në Komisionin Evropian për trajnime dhe mundësitë e bashkëpunimit të ndryshme. Faleminderit. Faleminderit dhe ju shikues të nderuar, natën e mirë.